O, të lutem ti prodhoshëm, vdekshëm. O, zote më së bëf. Çka është kjo që kene kohë deri më? Ku pas kohës bukurojmë nga pak. Në rregull, do të vim, do të vim. A mund të hi? Si me ndonë ti? Unë dhe nana. A me ndojmë të keqën të ndë? Ba e njëri nuk është për t'i bi. E babi shiko, ti nuk e njëhë ato. Nëse edhe ti mundohesh të njëhosh ato, do t'a vërish se nuk është i dio. Bje ime, bukur, ti e shumë ere. Të ka bërë portret, kush e di se qka tjetër? Ti mund të mashtrohesh, por unë jo bi.